Edhe për reformën, kjo marrëveshje edhe për reformën zgjedhore. Godet reformën zgjedhore. Ti je ndër ata që mendojnë që godet, besoj. Po, po. Me sa të kam lexuar. Unë mendoj qartë që më në fund nuk në një do të larg njëri tjetrit. Sa herë janë bërë bashkë këta, i kanë bërë dëm Shqipërisë. Fakta bashkë janë tërkohës me së drejtën, po sa herë kanë dalë publikisht bashkë për të kryer reforma në thonjza. U bën bashkë në 2008-ën, edhe i bën gjëmën Shqipërisë duke ndryshuar kushtetutën e duke i shkaktuar humbjen e shtetit së drejtës dhe rrëzimin e themeleve të demokracisë që deri atëherë kishim ndërtuar. Pas 2008-ës u bën bashkë për kodin e 2009-ës që u bën zgjedhjet e 2009-ës. E ai kod që është ndryshuar është ende në fuqi mbas të cilit është hequr gara në Republikën e Shqipërisë. Që do të thotë dy kryetar partish kanë dy SHPK të mëdha, pra dy biznese të mëdha, ku kryetarët janë ata që ndajnë postet, pra ndajnë deputetët, emrat e deputetëve. Dhe ne kur shkojmë në zgjedhje, 30 ditë para zgjedhjeve e dim 90% të parlamentit të ardhshëm. Dhe siç e keni vënë në këto 16 vite, të gjithë për çudi, kur çon kryeministri, qoftë ku ka qenë kryeministri zoti Berisha, qoftë tani që është zoti Rama, kur kryeministri çon një projekt ligj në parlament, gjithë e votojnë pro. Ska. Mirë, dakord. Ajo që kuptoj në kritikën tuaj, më fal ta bëj pyetje, edhe pastaj më ja një minutë ta bëj pyetje, edhe pastaj sigurisht do debatoni. Pse ju mendoni, ta shohim, pse ju mendoni, pse paraqyqoni, pse thoni që ky komision ose gjithçka që do ndodh në komisionet për reformën tani është një goditje në fakt për reformën zgjedhore. Shiko, e para ti marrim me radhë, komisionet. Komisionet janë të rëndësishme se sigurisht janë pjesë e përshkrimit punës së një deputeti, por nuk janë thelbi. Pse? Në këto 30 vite më gjeni një komision parlamentar, një vetëm, që ka pasur rezultat. Një komisioni akselerator. Jo, zero rezultat. Ka pasur rezultat. Zero rezultat. Ka pasur rezultat. Më thuaj një nga akuzat që është ngritur mbi bazën e gjetjeve të atij komisioni. Komisioni? Një. Ta është pyetja. Po. Faleminderit. Komisioni akseleratorëve, i cili u drejtua nga Jurida Tabaku, Belind Kolliçi e kështu me radhë dhe kolegët e tjerë, pati një sukses të madh. Para informoi publiku, bëri informimin e publikut, ku informova edhe ti dhe unë bash. Jo, unë e di. Gjë se keni me atë mundësi. Po çfarë di që kishte denoncuar? Nuk do prisë komisioni të thosh ato gjëra. I tha komisioni ishte institucion politik, politik i pari, i cili ngriti, e ngriti stekën aq lart për sa i përket afereve të inceneratorëve. Dhe një kusht të gjitha gjetjet që u bën nga komisioni hetimor për inceneratorët, të tëra u çuan në SPAK. Dhe në bazë të atyre, edhe sot një spaku ka marrë një pjesë të veprimeve që ka marrë, dhe ne presim akoma dhe më tepër të marrë të marrë të tjera. Një veprim hetimor nga dosja e spakut që bazohet në komisionin hetimor. Një. Të marrim dosjen dhe ta hapim një. Po unë e kam marrë, ti s'e ke marrë. Po më thuaj një. Cili çfarë thotë veprim hetimor? Një veprim hetimor që referon gjetjet e komisionit hetimor. Gjithë zbardhë dhe më gjitha pjesa dërmuese e dosjes sot. Një më citoj një. Pjesa dërmuese. Më citoj një. Pjesa dërmuese, të them unë, ta them pa mërat. Pjesa dërmuese e dosjes që sot spaku po trajton. Po. Dhe që ka filluar të arrestime drejtorët e bashkisë dhe ne urojmë që të vazhdojë edhe më tej me përgjegjësinë e vërtetë që janë kryeministri, kryetari i bashkisë, ministrat e kështu me radhë, janë të kryesisht pjesa dërmuese e tyre janë si pasojë e presionit dhe gjithë informacionit që doli, dhe gjithë materialit që u trajtua në komisionin e hetimor për inceneratorët. Kjo s'është vërtet. E para, gjithsesi, do informacion se çfarë u trajtua? U trajtua aspekti procedural. Aty u zbardh që nuk kishte vendime të qëllit bashkiat. Aty u zbardh që ishin propozimi pa kërkuar. Aty u zbardh që ishin letrat që bënin korespondenca atë komision e zbardhur. Letra korespondenca ndis Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Transporteve dhe Bashkisë Tiranës. Në ato komision, që ato je fakte brenda, se pyetën për një, unë po të them disa. Aty u zbardh pjesa e kostos, që ne nuk e dinim ende dhe qytetarë shqiptar nuk e dinin, që koste reale për 29 euro për tonë, të cilën paguajmë neve sot, realisht është fiktive. Sepse janë vetë raportet e vetë antarëve të KVO-s, të cilët thonë neve zotrin, nuk i kemi të informacion dhe nuk duhet bërë këtë lloj pagesë. Të lutem. Një kosi shtatë ditë janë janë. Tani nuk duhet të shihim debat kush është ja çështja e komisionit timor. Pra, të vazhdojmë të timore e kanë suksesin e tyre. Në rast ato menaxhon siç duhet. Po nëse unë vërtetoj. Po nëse unë si komisioni reformon. Po nëse unë vërtetoj. Që ka 2 vjet, cili është i cili. Po nëse unë vërtetoj. Jemi duke bërë fal. Po nëse unë vërtetoj që ato veprime